në javën e kaluar janë registruar 839 raste të reja me koronavirus nga 11.129 testime. Raport Institutit për Shëndet Publik fletë se në krahësim prej një jave më parë është registruar një ullje prej 7%. Pjesa më e madhe rasteve të registruara janë nga shkupi. Në këtë periud, numri rasteve të reja të konfirmuar është në 20 persona, në 16 qytete në vend. Përçindje e rasteve pozitive nga të testuarit ari në 7.5%, që paracet ullje prej 0.3% në krasim me javën para prake. Ky tregues edhe mëtej në javët e kaluara, kuri njëti lëviz prej 10%, 9.4%, 8.6% dhe 7.8% janë regjistruar personat të sëmun nga të gjitha grup moshat dhe në këtë periud më e përfatsuar është grup mosha e personave mbi 60 vjetë me 205, apo 24.4% pozitiv. Numëri më i malit të sëmurëve janë regjistruar edhe të personat të moshës prej 30-39%. 18.0%, 20-29, 16.9% dhe 20-29, 16.7%. Numri më i madh është regjistruar te fëmijët prej 0 deri në 9, 2.4% dhe 10 deri në 19, 5.8%. Në periudën e përmendur, pas marje së dy teseve negative për pranitë SARS-CoV-2, si të shëruar u dhichin 554 persona të cilët kanë qenë të hospitalizuar apo në trajtim shtëpjak, 513 më pak në krasin me javën para prake. Si pas raportit të Institutit për Shëndet Publik, janë paracitur 19 raste të vdekjeve prej 6 qyteteve apo 2 më shumë në krasin me javën para prake, dhe të gjithë janë të moshës mbi 60 vjeqare. Prej tyre, 6 të mbëdjet janë hospitalizuar, dërsa 3 persona kanë vdekur në kushte jashtë spitalit. Komorbiditet kanë registru arestuar të 16 persona të vdekur.